Polonia ka regjistruar mbi 4000 kalime ilegale këtë vit dhe është kthyer në një destinacion të ri për azilkërkuesit me mbi 2000 prej tyre që u përpoqën të hynin në vend këtë muaj. Për të përgjigjur fenomenit, qeveria polake ka nisur ndërtimin e një gardhi me tela me gjemba, ka dërguar ushtar për të ruajtur kufirin dhe ka legalizuar përkohësisht dëbimet. Qeveria planifikon gjithashtu të ndryshojë legjislacionin. Dua të kujtoj se ne jemi të mbrojtur nga të gjitha organizatat, përfshirë OKB-n dhe kombet evropiane. Këta emigrant që thonë se vinë nga Afganistani, po kërkojnë mbrojtje ndërkombëtare në Poloni. Por pavarësisht së drejtës për një gjë të tillë, kërkesat e tyre nuk po merren parasysh nga autoritetet polake. Madje, ata ndodhen në kufi prej më shumë se 2 javësh. Rrjet kufitare thanë se ata duhet të kthehen në shtëpi. Sot në udhëm atyre autorizimit të avokatëve. Ata paraqiten detajet e tyre në mënyrë që mund t'i ndihmojnë me aspektin ligjor. Sipas Marsin Sosnjak, nga zyra e avokatit të popullit, ndalimi azilkërkuesve që kërkojnë mbrojtje ndërkombëtare në Poloni është kundër ligjit. Ai është gjithashtu i shqetësuar për ndryshimet e paralajmëruara ligjore që mund të kriminalizojnë kalimin ilegal të kufirit dhe ta bëjnë më të vështirë kërkesën për azil. Një ndryshim i tillë do të bjerë padyshim ndeshme Konventën e Gjenevës për refugjatët. Ai do të jetë gjithashtu në kundërshtim me rregullat e BE-s, që thonë se çdo i huaj duhet të ketë akses tek procedurat për refugjatët dhe madje me kushtetutën polake që u lejon të huajve mundësinë për të aplikuar për mbrojtje ndërkombëtare në Poloni. Ndërkohë, Bartosz Grodecki, nën sekretari shtetit në Ministrinë e Punëve të Brendshme, konfirmon se puna për ndryshimet ligjore ka nisur. Ai thekson gjithashtu rëndësinë e mbrojtjes kufitare në një kontekst evropian. Po planifikojmë përmirësimin e disa procedurave që do të përshpejtojnë procesin e aplikimeve të refugjatëve. Dhe kjo është një përgjigje ndaj asaj që po ndodh në kufi. Si shtet antar, ne jemi të detyruar të përmbushim detyrimet tona të përbashkëta, të mbrojmë kufit shtetëror të Polonisë dhe ata të jashtëm të komunitetit evropian. Fshinjët tan lituanez po bëjnë të njëjtën gjë, e po ashtu letonezët. Situata në kufirin Poloni-Bielorusi nuk tregon shenja qetësimi, sikur se sot zbrapsjet e azilkërkuesve janë në rend të ditës dhe ka plane për muret më dha. Për pasoj, do të ketë më shumë emigrantë të përqendruar përgjithë kufirit, më pak akses tek ndihmat, krahas ndërçit ligjor, ne po përballemi edhe me një situatë rënd humanitare.